Haydi Krushe. Haydi haydi. Hop bu kol bu kol. İlk. İlk çalışma mı aldık ya? Bona drit po, hej! Bona drit po! Hej! Me po mës mu njës kjo e kom kjo! Nalë, du me eke! Jo, njëtë. Jo, na është njërë po, se nga ka ndonë njërë. Shtokë, ne, shtokë. Ka njësë e shtine që funë qëjtë. Mia, super, hajde! Ikni! Kole Krushe! Viti! Jemi ndrrimin e mote-moteve 2015 e Madhe të të Madhe Krushin Hoti. Sot festojmë të mirë. Po alë shumë bine që ranë për Kosovën tonë. Urime festojmë që gjithmonë këj vitë në tjenë shumë të mira për gjithë kombin shqytarë. Urime GEZUAR, urime Krushe, urime Kosovë, urime Shqipëri, urime Shqiptarë kudo që ndodhi. Ba, dje majtë në qenë të rejtë! Hajt jemi, hajti në qendër atë jemi, hajti. Hajti në qendër jemi, hajti. Hajti ma dritë hajt. Hajti në qendër, hajt. Merë një ato me veti, hajti. Hajti, a dalim qendër, ma dritë hajt. Se nuk shije to. Iju, shumë po këjtë ka bërë. Juhu! Për hera, ku mëro!
Mirë, unë jam ma gjurë vëndin se ta shëmë pëjnë e këtu e. Këmë ojtë që ta. Ej, ej! Ej, shtini që tu, shtini! Që tu për këjtë ka fotë, ho. Kik! Shtije qatë, shtije. Tim pe qonë, tim. Po t'ja dy me nëra ma, i. I e pësej. A, kanalizimin e kini qelë. Kjo që kjo s'ka kolë, mo t'aq. Jo. Apo shkon mi marrë që atoj? Që ato i zbi, a që ko merë?